Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal në Kosovë, Elbert Krasnishi, në një intervistë për agjencinë Kosova Press, thotë se hapja e urës së Ibrit do të ishte në interes të gjithë qytetarëve të Kosovës, megjithëse nuk jep asnjë datë se kur mund të hapet ajo urë. Liria e lëvizjes nuk duhet të ketë përkufizime në asnjë aspekt, as në territorin e Republikës Kosovës, po edhe më gjerë, dhe unë besoj që urat janë për të bashkuar qytetarët dhe qytetet dhe ju për të ndarë. Ne kemi nevojë për bashkëpunim territorial më shumë dhe ju për ndarje. Koncepti i lirisë së lëvizjes së qytetarëve është ai i cili duhet të na udhëheqë. Ndërsa lidhur me vendimin e Bashkimit Evropian për heqjen e vizave për serbët e Kosovës të pajisur me pasaporta të lëshuara nga Serbia, Krestinqi thotë se ndikon negativisht në integrimin e tyre. Tashmë pasaporta e Republikës së Kosovës është qytetit e më e kërkuar nga serbët, jo vetëm në veri të vendit, po gjithandej ku jetojnë serbët në Kosovë, edhe besoj që ky është një veprim i gabueshëm nga ata cilët e pranojnë këtë dokument, i cili për Kosovën është dokument ilegal. Një sikurse komunat ilegale, edhe ky pasaport për Kosovën është pasaport ilegal. Prishtina zyrtare ka kritikuar vendimin e Këshillit të Bashkimit Evropian, i cili miratoi vendimin për të hequr vizat serbëve në veri të Kosovës që janë të pajisur me pasaporta të lëshuara nga Drejtoria Koordinuese në Beograd.